5 gabimet që bëjmë gjatë larjes së rrobave në lavatriçe. Që rrobat janë të rregullta e të pastra nuk mjafton vetëm t'i fusni në lavatriçe. Gjatë procesit të larjes ndodh që mund të bëni disa gabime të ndryshme, duke filluar që nga përzierja e rrobave, gradimi jo i duhur e të tjera. Në këtë video do të mësoni disa rregulla që duhet të keni parasysh gjatë larjes që i bën rrobat në lavatriçe edhe më të dëmshme. Përzierja e materialeve të ndryshme në lavatriçe gjatë larjes së tyre mund të shkaktojë edhe një larje jo të mirë. Copat që përmbajnë shumë push ose lesh duhet të lahen gjithmonë veç. Tembushja e lavatriçes mbi normën e lejuar është e dëmshme. Mendojmë se sa më shumë rroba të kemi për t'i larë, aq më mirë është, por nuk është kështu. Duhet të bëni kujdes që të mos e tembushni lavatriçen. Sasia jo e duhur e detergjentit, përdorimi i të njëjtit program larës për të gjitha rrobat, larja e njollave para mund të jetë gjithashtu një zgjidhje kundër këtyre komplikacioneve.